Jam i mendimit që për ne në Kosovë, pa ndota borët, Harris apo Trump, një president jarë shumë i Amerikës, ta ketë në fokus Kosovën dhe kuptohet që ne presim, mund të thëmë, jo vetëm ndimin, por edhe garancionet e shumëta që SBA-ja mund të japë për shtetin e ri, dhe cili është edhe bashkëpjesëmarrës, mund të thëmë, në fillimin, zhvillimin dhe ndërtimin e shtetit tonë. Dhe kjo me siguri që ka një rëndësi të madhe, por besoj që në vija të trasha, ardhja një presidentit arshëm në SBA nuk e ndryshon politikën amerikane ndaj Kosovës, edhe pse ka mendime të ndryshme që me Zotin Trumpi, Trump mund të ketë shkëmbim territoresh, kjo është shqetësimi. Kam rënë nga disa analistë. Po shef, tash spekulimet mund të jenë të ndryshme dhe ka edhe analistë të shumë në po ka edhe ata të tillë që merren me çështjen e Kosovës në Amerikë që kanë lancuar këtë ide për shkëmbim të territoreve, por ajo që më së shumti brengos është që edhe junior Trumpi, djali i ri i Trumpit dhe dhënëri i tij Kushner kanë pas disa vizita në Serbi dhe këta antarët e familjes së ish presidentit, po tani pretendent për të bërë president, do të luajnë një rol, mund të them që të ndikojnë edhe tek babalupi apo baba i tyre, që në politikën në Ballkan të jetë Amerika, si të them, të gjithë mirë. Mirë, po në raport me Serbin është një problematikë që edhe marveshja e vitit 2020, e cila pastaj është, mund të thëmë, është pezullua nga administrata Bidenit, ka qenë, mund të thëmë, një marveshje që në disa pika nështë nuk ka qenë edhe shumë e pavoshme për interesat tona, sidomos kur ka të bëj me eksterritorialitetin e kishës ortodokse serbe, pastaj çështja e ujmanit, liçenit, Bili dhe Amni ka është propozuar që të jetë Daniel Trump. Pastaj mund të them një pikë pozitive ka qenë njohja e Izraelit dhe më në fakt se kemi njohja për vitin 2020. Që do të thotë ka qenë sistemi i Trumpit në prezencën e ish-kryeministit Hoti dhe ajo telefonatë e shkurtur me Netanyahu, që do thotë edhe në shumë pika, edhe 19 pika të arritur të asaj marrëveshje, besojmë që atë që ka arrit me Rusinë për me ndalë luftën në Ukrajinë mund të ketë ndikim edhe në zona tjera. Dhe besoj që edhe në tërë politikën evropiane, sepse dhjetë mund të bisedojmë gjatë këti emisioni, që edhe Evropa është, mund të thëmë deri dikurni, e brengosur për arsye, sepse dhjetë citatet e ti që ka thonë edhe për paktin dhe reatë antri për NATO-n dhe... Po, dohim dhe atje, po... Ndale me të dojnë një komend të parë. Që të jem decidiv dhe i shkurëtër dhe të mos e zasë shumë, të ilo radhën dhe kolegut, në Kosovë, po përse edhe në Shqipëri, ardhja një presidentit të ri, i cili mund të jetë dhe të ketë një, thamë, ajde ta që i kështu një loj simpatie për Shqiptarë dhe Kosovën, këtë rast dhe të ishte me bereqetëshme.